Ekipi i televizionit Opinion nesër do të nisë me gjërimet e programit të vitit të ri. Programin e këti viti do të malështojnë këngëtar të muzikës populore nga strada si dhe këngëtar të muzikës let dhe zhanrave të ndryshme nga mbar Kosova. E veçante realizimit të programit të vitit të ri është se do të gjirohet me të gjithë pajisjet më bashkore dhe teknologjin Full HD. Pjesa e pare e programit do të nisë gjiruari më 9 dhjetor 2015 në orën 12 në ambientet e hotel restaurant Alegria, ndërsa pjesa e dytë do të gjirohet të shtunën me datë 12 dhjetor duke filluar po në orën 12.